Përshëndetje të gjithëve, jemi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion Sot Live në Shqipëri për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në Korale, pa humbur kohën jonë në disa prej zhvillimeve më të rëndësishme. Prej 6 ditësh, Sali Berisha ndodhet i mbyllur në arrest shtëpie, teksa policia ka shkuar sot për të kontrolluar nëse është duke zbatuar apo jo vendimin e GKK. Pas këtij kontrolli, oficerët e policisë do të përgatisin një raport ku pritet të përfshin edhe fjalimet e Berishës nga dritarja në shkelit vendimit të gjykatës. Vrasi i 4 grave Dan Hutra në bashkëpunim me 3 të paraburgosur për grabitje tentuan arratisjen nga burgu i Fjellit. Plani i tyre dështoi pasi u kapën në flagrancë. Ata kishin prerë hekurin e dritares nga e cila do largoheshin me një çarçaf të improvisuar silitar që u gjet në qelinë e Dan Hutrës. Rreth 60.000 ton mandarina janë prodhuar këtë sezon në Konispol, megjithatë fermerët mbeten të pakënaqur për shkak se kanë lënë çmimin në tregun vendas dhe të huaj, teksa kërkojnë mbështetje nga shteti, ata thonë se po dalin me humbje. Era dhe Debora kanë ndërtuar skulptura akulli duke dhuruar pamjet magjishme nga mali Tomorit të teqesë bektashinve dhe vendit ku kryen ritet fetare. Pamjet janë postuar nga kryeministri Edi Rama, ndërsa imazhet janë bërë virale edhe në rrjetet sociale. Një dit pas i bëri omazhe në varrezat e familjes Jashari në Prekaz, politikani opozitar serb, kryetari Partisë Republikane të Serbisë Nikola Sandolović është dhunuar barbarisht. Vajza e tij ka deklaruar se ai është rraur dhe është helmuar nga shërbimi sekret serb. Sipas saj, kjo nuk është hera e parë. Presidenti i Bielorusisë Aleksandr Lukashenko ka firmosur një ligj që i jep atij imunitet përjetshëm nga ndjekja penale, ligji që gjithashtu ndalon liderët e opozitës që jetojnë në mërgim të konkurrojnë në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Në Spanjë, Barcelona e ka mbyllur me fitore fazën e parë pasi mundi 2-1 Las Palmas me një ndeshje dramatike ku vendasit kaluan të parat në avantaj, por Blaugranët përmbysën në kohën shtesë. Tashmë Barcelona rënditet në vend të tretë me 41 pikë, 7 më pak se 2 ekipet kryesuese.